në mëndatit, e të birit, e të shpirët, e të shenjt. Hire i Zotit ton Jezu Krishtit, dashuria e hyutat dhe ndikimi i dhuratave të shpirët, e të shenjt, qofshin gjithmonë me ju. Për të dashtëm, mirë që keni ardhën për sërin këtë katedrale. Tashtë, dy vite nuk ka qenë ma rej dhe ma bukur katedralja. Pas asaj që kemi përjetue në kohën e pandemisë. Falenderojmë Zotin që si vjetë për sëri mund të jemi zbashku me meshtarë, me motra, me seminarista, me kandidate, me tri, me treja të bashkësisë tonë kishtare në Kosovë. Dhe njëkohësisht, pasi jemi në këtë kohë të krishmës, po edhe për të qenë të denjë, të marrëmi pjesën këto misterë të shenjta të sofrës e Zotit tonë Jezu Krishtit, si gjithmonë, pëndohemi për fajet dhe mëkatet tona. Ashtu që shejtërisht të mund të marrëmi pjesë në këto misterë këtë shenjta që Krishti i ka përgatitur për ne. Kënde i themi së bashku, po i rfehem. Jo, i rfehem. Se kam katë në arshon, me mendime, me fjalë, me vepra dhe me njëshime. Për fajnë tim, për fajnë tim, për matë modën fajnë tim. Për andaj për përësitëm se lëmës mëri qëtë mund vjeqë. Të gjithë enqejve, qenjëtërve dhe juve o vlezër dhe motë, që të luteni për mua Zotit hyu to. Hyi gjithë pushteshëm pas mëshirë për ne, na i falë të mëkatet tona, dhe në përcjell drejt jetës e pasosën. Të lutëmi, o hy i gjithë pushteshëm dhe jam shuar për të dhanë njerëzimi qembolin e përvojtënis, ti deshe që shpëtimtari jynë të mishërohej edhe të vdiste për ne në kryqë, bëj në mirësinë të ndë, që të përngjajmë atinë si duhet, e të marrim pjesën në ngjalljen e ti, që me ty jeta në mërëdla në bashkim me shpirtin shejt, hy, për të gjithë shekuj të shekuj vë. Lexim për librit të parë të Samuelit. Samueli djalosh i shërben të Zotit në nënbikëqyrjen e Heliut. Fjala e Zotit ishte aso kohë e rallë, nuk ishte vëgjime të shpeshta. E ndodhi që një dit, Heliu po pushonte në vendin e vetë të rëndomt,
Syt i ishin dobësuar shumë, nuk shrite fare. Drita e Zotit ende nuk ishte shqimur. Samueli po flinte në tempullin e Zotit, aty ku ishte arka e hyjit. Zoti e thiri Samuelin, a ju përgjigj, urdhëro. U lëshua vrap tek Heliu e i tha, urdhëro, ti më thire? A i tha, unë nuk të kam thirur, kthehu e fli. A i shkoj e ratë të flinte. Zoti përsëri e thiri Samuelin. Samueli u ngrit, shkoj tek Heliu e i tha, ja ku jam, sepse më thire. A i ju përgjigj, nuk të kam thirur birim. Kthehu e fli. Samueli ende nuk e njitë e Zotin. Fjala e Zotit ende nuk ishte zbuluar. Por Zoti e thiri përsëri Samuelin për të tretën herë. Ky u ngrit e shkoi tek Heliu e i tha, urdhëro, sepse më ke thirur. Atëherë Heliu e mori vesh se Zoti e kishte thirrur djaloshin dhe i tha Samuelit, shko e fli. Nëse të thërret përsëri, thuaj, fol o Zot, se të dëgjon shërbëtori yt. Samueli shkoi e fjeti në vendin e vet. Zoti erdhi e qëndroi pranë tij. E thirri siç e kishte thirrur më parë, Samuel, o Samuel. E Samueli u përgjigj, fol, shërbëtori yt dëgjon fjala e Zotit. Që në agim të kërkoj. Ko etje për ty shpirti im, ty të dëshiron trupi im, si toka e shkret, e thot e pa uj. Kështu erdha në shenjtrorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngrihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdëroj goja ime. Thank you.
ty do të kujtoj edhe në shtratin tim. Në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime. Prandaj do të brohoris në hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djatha jote më merë për dore. Lexojmë prej letrës së Shën Paulit Apostull drejtuar Filipianëve. Gëzohuni gjithmonë në Zotin. Rishtas, po ju them gëzohuni. Mirësinë tuaj le ta njohin të gjithë njerëzit. Zoti është afër. Për asgjë mos u shqetësoni, por gjithçka me lutje dhe me lutje të përcjella me falënderim. Paraqitja një hyjit nevoja tuaja, dhe paqja hyjit që është me vlefshme se mund të mendojmë, do t'i ruaj zemra tuaja dhe mendime tuaja në Krishtin Jezus. Së fundi o vëlezër, mundohuni të keni për zemër gjithçka është e vërtet, gjithçka është e ndershme, gjithçka është e drejt, gjithçka është e pastër, gjithçka është e shenjtë, gjithçka është e denjtë për dashuri, gjithçka është e denjtë për lavdi, gjithçka është virtyt. Çka keni mësuar, çka keni marrë, çka keni dëgjuar dhe parë në mua, atë bëni dhe hyji që je paqen do të jetë me ju. Fjala e Zotit. Banoni në mua, si kurse dhe unë në ju, thot Zoti, kush mbetet në mua, jep shumë fryte. Zoti qoft me ju. Lexojmë Evangjelin e pas Markut. Kur doli në rrugë, një njeriu lëshua me vrap, ranë e gjojnë para ti dhe e pyti: Mësues i mirë, çka duhet të bëj për të fituar jetën e pasosur? Jezusi ju përgjigj: Pse me thua i mirë? Askush s'është i mirë përveç një hyjit e vetëm. Urdhërimet i di: mos vra, mos the kurorën, mos vid, mos dëshmo rreshën, mos bëj kur farë pa drejtësie, ndëro babën dhe nënën tënde. Ai ju përgjigj: Mësues, gjitha këto i kam zbatuar që prej rinisime. Atëherë Jezusi e shikoi ëmbël, i pëlqeu dhe i tha: Të mungon edhe një gjë. Shko shit çka ke, ndajo askamnoreve e do të kesh thesar në qiell. Atëherë kthehu e ia pasmije.
Djaloshi u prishkur i dëgjoj këto fjalë e i trishtuar u largua, sepse kishte prona të shumta. Jezusi pasi e hodhi shikimin për rreth, u tha nxënësve të vet: sa vështirë do të hynë pasanikët në mbretërinë e hyjit. Nxënësit mbetën shtangë të habitur për këtyre fjalëve të tij. Por Jezusi foli përsëri dhe u tha: bitemi, sa vështirë është të hyjt në mbretërinë e hyjit. Më lehtë është të përshkohet gamilja në përvrim të gjilpërës, se të hyjë i pasuri në mbretërinë e hyjit. Nxënësit çuditëshin edhe më tepër dhe i thoshin njëri tjetrit: atëherë, kush do të mund të shëlbohet? Jezusi u anguli syt dhe tha: sa për njerëz, një mend është punë që zbët, por jo për hyjin. Hyji mund të bëj gjithçka. Fjala e Zotit. Këllë du Krishti. Fërë të dashtun, lezër meshtar, ju motrat të nderit, seminarist, kandidate në CK, këtu në katedrale, lezër dhe motra në Krishtin, dëbit e kishës tonë, ju të ri dhe të reja, vërtet, asë një herë nuk mund të jetë ma e lumë të zemra i peshbit, kur gjindet për para pjesës matë të njomë dhe matë mirë të kishës tonë. Sepse ju jeni e ardhëmia, ju vetëm e familjes juaj, ju jeni e ardhëmia kishës, ju jeni e ardhëmia e popullit tonë. Ju jeni fara e krishtenizmit dhe fryti i gjakut të martirëve tanë. Ju jeni shpresa e jonë. E në ju e vend shpresën edhe Krishti Zotë. Në leximet të cilat të kemi përzgjedhur sot, ne zbulojmë se Zoti e lëshon britme në zanit vetë mrena zemrës të rinjve, sigur në zemrën e Samuelit, dhe në thret me emën. Në thret me emën sepse në njef. E kur dalmi për para ti, su kur djaloshe i pasur në ungjil, atëherë aje veshtron zemrën tonë. E si që kemi dëgjue në unë gjil i pëlqeu Krishtit, një djali ri i cili bie për para ti dhe i kërkon jetën në pasosun, i kërkon çfarë du të bëj që ta fitoj atë. A
ai dashurohet në zemrën e mirë, në zemrën e lirë, në zemrën e pastërt, të secilit prej nesh, dhe i pëlqen ajo. Dashurohet Zoti në zemrën tonë. Nëse e dëgjojmë se dialogun mes Krishtit dhe Triut, atëherë kuptojmë që Krishti nuk dëshiron lajka, as lajka, sepse i riu e quen mësus i mirë. I mirë që në greqisht të kanë përkthye agatos, që ndoshta në shprejen e gjuhës e ati triot, sigurisht ka dashtë të thani përkryer. E Zoti Jezus dëshiron që ne e të shofimi gjdo gjë që është përkryer dhe gjdo gjë që është mirë dhe gjdo gjë që është bukur, si pronë e Zotit, hyu tonë atit e gjithë pushtetshëm. Sepse vetëm atij, thot Jezusi, në këtë pjesë të Ungjillit që e kemi dëgjuar, po dhe shpeshherë në Ungjillit të tjerë, vetëm Zotit, hyu të gjithë pushtetshëm atit, i takon nderi dhe lavdia. I mirë është vetëm Zoti. E çfarë do të bëjmë? Është pyetja e Teriut. Një ri i cili në jetën e tij është munduar të i krijoj ose të i afroj rreth vetës gjitha të mira të përkohshme të botës dhe të munduar të jetë në harmoni me ligjet dhe me urdhimet e Zotit, si që thotë Jezusit, unë i kombate gjitha ato, kur Jezusit i thotë, mos vedh, mos vraj, duaje të afërmin e prindin thënë se vetë vetën. Por, nuk mi aftan. Kënde Jezusit i thotë, shko, për para se të vish. Kjo është logjika e Krishtit. Mëseja të unë për të kërku gjëra që duhet t'i bësh të fitosh amshimin, për shko e këputu, shkëput e shpirtin tëndë, e mendjen tënde, nga gjërat që ti nuk mund të ndahësh, që të kanë lidhë për toke, të kanë kapën në të përkashme, nuk të lanë të shkëputësh për të ngritën në lavdinë e hyut. Pasta eja me ndihmua. Lëzër dhe motra fort të dashtë. Si cili prej nesh të quhet Samuel. E si cili prej nesh të të bjen gjoj për para Krishtit. Dhe e kërkon të të njajtën qa. Dhe zemra juaj sot ka prume kërkesat e forta që dëshironi të ja thoni Krishtit në takim me te. Por mos harroni që a ju ka folën ju. Ju ka përshpëritën zemrë. Shpesherë në gjatë jetës dhe ditëve të jetës tuaj,
Nej, shko e shkëputu, o Samuel, shko e shkëputu nga zhurma dhe bubolima e lavdis e lakmis e kësaj bote. Që t'jesh i lirë, e që të mundësh të jeshit lirë për para syve të Zotit. Shko. E di, Krishti thot që ti e donë amshimin, edhe që i mbanë urdhimet, edhe që përpiqesh të jeshit drejt dhe i mirë. A më shko. Shko, shko, putu. Nga bindjet e tua. Sepse, në vërtet, vëllezër dhe motra fort të dashtun, do shta pyetja ma madhe që Jezusi do të na bën të neve sot rinisë këtyne ditve, ty, o Samuel i ri, është nëse ti në vërtet, e do në mshimin. Prandaj shko, putu, nga dëshprimi jëtë, që jena pak, që s'kena shumë, që s'mundim me ba atë që duam, që s'mundim me mërinjë atë që e lakmojmë, shko, putu, nga dëshprimi jëtë, dhe lej e shpirtin tënë të lirë të galdojnë në praninë e Zotit dhe në paqen e ti. Sese paqa e Zotit është mbi ju. Dhe ajo që ti mendon që është e pamundshme për ty, mos mendo që është e pamundshme për Zotin. Shko shkëputu. Nga pashpresia jote. Pse je i pashpres? Ti i ri i ditëve tona. Pse të vjetrit thojnë në rinia ka dalë meq? Se të vjetrit thojnë të rritë nuk din ma me respektue? Pse të vjetrit thojnë ata nuk din as buqun kam kur të hynë një vjetër as nuk din me të lëshu venin të tjerve? Pse je i dëspruar? Pse nuk e ke bukurin e ati tjetrit që Zotë ja ka dhane e donë të për vete? Pse je i dëspruar? Pse se ke pasunin e ati tjetrit që Zotë ja ka dhane e ti nuk e ke? Përse lakmon? Pse je i pashpresë? Ti që e ke vështrimin tim nga kryqi, ti që e ke dashurin time prej qilit, ti që e ke faljin e mkateve, ti që e ke jetën e pasosën, pse jep dhe shprum? Ndë shko, shko shqit, qka ke? Eja të unë, sepse vlezër dhe motrat e mi, ne nuk jetojmë dhe vetë mumë, asë në mjerimin, asë në pasunimin tonë. Ne jetojmë me praninë e Krishtit, ne jetojmë me Zotin. Krishti është udhërfysi i kamve tona, shpirti i Zotit është frymëzuesi dhe nxitësi i shpirtit ton. Kisha është nëna që na përcjell dhe na merr për dorë. Këne mos u kthe, i dëshprum si djali pasun,
e të heqësh dorë prej Zotit, se s'mund të heqësh dorë nga ato gjërat e botës. Zoti nuk dëshiron të na i merë gjanat e botës, sepse na i ka dhonë kur na ka krijuë. Ato na i marrin të padrejtit e kësaj botës. Për ne nuk duam e t'ju grabismi atyne që na kanë marrën. Për e lusimi Zotin që të na jep fuqin të jemi të dej, të drejt, të mirë e të shenjt, së vërë kemi dëgjuar në leximin e dytë. Edhe pa to. Rini, farë të dashtë. Ju vlezër meshtarë që për ditë përnoni me ta, e ju motra që jeni në mesin e tyre, edhe tani në përvanga. Në gjitha takimet që kemi pasën në esjen tonë, si në dale, është vrejtën një mënyrë e gabushme të mënduarit, se si të rritë, si pleqët, si prindit e juaj, edhe ndoshta ata që janë më të njohëm se ju, e ngrisin një pyetje. Çka mund me bën kisha për mu, për ne? Për që është kjo pyetje? Pa nuk jeti kisha? Si nuk e ngrit pra ndryshe pyetjen? Çka të bëjmë për vetën tonë? Si t'ja bëjmë që të mundemi të bashkohemi më mirë, të organizohemi më shumë, të kemi më shumë dashuri dhe të duam njëri tjetrin, mënyrë që të mundemi së bashku me tregue forcën e pranisë së Zotit nër ne e me ne në këtë vend dhe në këtë popull, i cili ka nevojë të rinoj shpirtin e vetë. Një të gjashtë, si vë një djala për një vajzë, ti drejtohet babës vetë. Qka mund me bo familja për mu? Ti e din qëfar familja ka. Ti e din sa familja vunë. Ti e din sa familja ka nevoj. Ti e din cilat janë mundësitë. Si do t'ja bësh atë pyetje prindrit? Është pyetje gabushme. Për ne ju ftoj të bijtë e mi, e të bijat e mia, që së bashku me meshtartë që ju shërbejnë për ditë e janë në praninë tuaj në bashkësitë famullitare, me morgeshat, me i peshbin tuaj pastaj, me praninë e Krishtit dhe shpirtit ti në ne, ta përmbysëmi dëshprimin tonë, se s'kem nevoj të jem të dëshpruat. Ta përmbysëmi lakmin tonë për të ikë e për të gjetë një jetë matë mirë dikonë, sepse ne mund të gjejmë jetën më të mirë. Për ne jemi të thirrur që të ikemi për t'i dalë para Zotit e për të shkuë me të në amshim. Për ne edhe herë dua të kthejem të pyetja të cëndu të jemi, japemi përgjigje. Nëse ne në vërtetë duami të përkryerën, të lëdirën, të shenjtën dhe amshimin,
secili do ta gjej përgjigjen në zemrën e vetë. Për jo vetëm, për duke dëgjue për shpëritjen e shpirtit Zotit që të thret me emën. Duke e pa se si Zoti po veshtron e i ka kthye syt nga ti, se si Krishti me ato duart e shpërrume dëshiron të përqafoj. Sa duhet të them edhe një fjalë, jo për thirrjen e krishterëve të të cilën e falëm deri tani, po edhe për thirrjen mrenat krishterëve për shërbim sakramental mrena kishës. Shifni këto priftrin këto, ato motra atje. S'kan pas frikë të shkputën. Asë nga bukuroshët me cëllët kanë mujtë mu martuë. Asë me bukuroshët me cëllët kanë mujtë me mu martuë. Asë motrat, asë priftat. Sepse kanë ditë të shkojnë e të hjekin dorë prej martesës për të qenën në shërbim të ungjillit dhe të lterit, për të qenën në shërbim të fjalës, për të qenën të kushtum mrena kishës dhe për të dhurë, për të dhurue jetën e tyre për Zotin që të dijë gjithë sigur një qirin në të erë, e t'ju bëjë dritë juve që sot jeni dëbitë e ti. Nuk është vërtet, vërtet është pa mundur që Zotin nuk e thret njanin për jush. E jo vetëm një, po edhe më shumë. Por e vërteta që ndronë, se ne sot se kem guximin, me ilan e mu shkputën për atyre gjërave që i dëshërojmë në jetë, sepse të rritë sot anërojnë, planifikojnë jetën, planifikojnë familjen, planifikojnë, për jeta është në dorë Zotit. Merë guximin të i ri, e thuj po, pasi mi e dashurua në mua dhe unë jam i dashurum në ty, o Jezus. Ku që ka këtë guxim? Që e kishim ne dikur. I kom pëjtëri që pesher për këtë gjanë rëthirjes. Edhe me njerë vajzat fillojnë me të bo, kuku, me pesher veten, me shami, me ato tesha dhe zeza, kur rëqë. Ose ata djemët, që e shofin vetën pa martu e pa fmi për rrëth, edhe e dhëllën mu trishtu sa t'ja përmensh. Pse? Sepse e kemi vlëshu shpirtin për tokë dhe ambicje tona nuk ngritën ma drejt qiellit. Ne bitë e mi, dhe motrat e mija, e vlezërit e mi, unë nuk juptoj që të banit të gjithë mërgesha e priftrin. Por një gja duhet ju them, mosë frigati, nëse e dëgjon zërin e Zotit mrena zemrës tane. Përgjigju, po, ja ku jam, unë dua. Me këto pak mendime do të vazhdojmë sigurisht edhe me vonë në qendrën Bogdanipolis. Uroj që në vërtejt dy gjana të jenë të përdiqme në jetën tonë.
të bim gjoj për para Krishtit dhe të shofmi si na veshtran dhe të shkojmë e të shputemi nga ajo plokshtia që na ka kaplua dhe të rinizim zemra tona gëzimin, shpresën, dashurin e të jemi bitë hyu të gjallë që din pse janë, pse jetojnë, qëfar bojnë e qëfar duan. Amen. Lazën dhe motra, ta një qomin kam dhe e thojmi si cili uratën e vetë, sepse ndihemi e besojmë që jemi para Krishtit e rinxallën i cili në veshtron. Ne ishin e zemrës, në gjoj të zemrës tonë, i thojmi Jezus, qëfar du të bëj? Ja thojmi uratën, ja shpremi brengat, ja kërkojmë ndihmën, kurse këtë lutje që të rritë me Don Alfredin e të priftërin të tjere kanë përgatitën, e mbështesmi me broritjet përbashkët, duke thonë, përtrije jetën tonë në Zotë. Përtrije jetën tonë në Zotë. Për kishën, ne krye me Papa Franciskun, i peshvin të ndoden, me shtaret, rregulltarët dhe rregulltaret, dhe të gjithë të pagëzuarit, që të vazhdojnë të jenë shenja që ndriçojnë e botë, si shenja të shpresës, që të mund të sjellin të gjithëve lajmin e gëzueshëm të Krishtit. Të lutemi. Për të rije jetën tonë, o Zotë. Për të gjithë ata që qeverisin dhe udhëheqin kombet, duke përfshirë vendin tonë, bëjë që të jenë njerës të cilët energjin dhe mendjën e tyre do të shfrytëzojnë për të mbrojtur jetën, për të ndihmuar të varfërve, për të ndihmuar të dobëtëve, për të siguruar drejtësi të gjitha tyre në një jetë të lumtur me një dinjitet të lutemi. Dërtyrje jetën tonë, o Zotë. Po të lutemi, o Zotë, për të gjitha familjet që janë vend formimi dhe rritjeje. Bëj që të jetojnë në paqe dhe harmoni, e ndihmoj ju atyre që janë në krizë, të ripërtrijnë lidhjen e dashurisë dhe të rindërtohen. Të lutemi. Përtrije jetën tonë, o Zotë. Për secilin prej nesh që në këtë kohë të cilën po jetojmë, të mund të shohim praninë tënde e me dhurata që ti na jep, të mund të japim frytën e jetën tonë e përmes jetës tonë. Të lutemi. Për të rije jetën tonë, o Zotë. Për rinin e diocezeson, në këto kohë ndryshim është mëdha, të mund të përballet me sfida të cilat i takojnë, e të mos humbin shpresat. Por të marrin jetën e tyre në dorë, të drejtohen para gjërave të bukura, e po ashtu të thella, e të mbajnë gjithmonë një zemër të lirë, të lutemi. Për të rije jetën tonë, o Zotë. Të falendrojmë, o Atë gjithë pushtetshëm, për këtë ditë, për kishën tonë, për këta të rije të cilët janë bashku e këtu zbashku me ne për para teje, se i cili prej nesh e din, dhimbjen e zemrës tënde dhe dëshprimin, ku largohej një djali pastërt e zemër mirë për i pasën që nuk mund të lente pasurin të ty. Të lutëm ne puqin, që ne jetë mos largohemi kur prej teje, sepse ti je hyu ynë në për Krishtin Zotin tonë. Amen.
mirësin tënde. Dhurata që ne sot ofrojmë, e ban që në bot mund të jemë, shënje dukshme e njësi. Pot lëftoj për besnikrin tënde, mirësia jote është më nëjë se qedhi. Ty të dhurojnë vërfrin tënë, që do të kthesh në cime dashuri. Pranoj në mirësin tënde, dhurata që ne sot ofrojmë, e ban që në bot mund të jemë, shenje dukshme e njësi. Pranoj në mirësin tënde, dhurata që ne sot ofrojmë, e ban që në bot mund të jemë, shenje dukshme njësi. Ne pot lëftoj për besnikrin tënde, mirësia jote është më nëjë se qedhi. Ty të dhurojnë vërfrin tënë, që do të kthesh në gëzime dashuri. Sot ofrojmë, e ban që në bot mund të jemë, shenje dukshme e njësi. Pranoj në mirësin tënde, lëdoj për besnikrin tënde, mirësia jote është më nëjë se qedhi. Ty të dhuroj vërfrin tënë, që do të kthesh në cime dashuri.
lutuni, o vlazën dhe motra. Mirë që kjo fli, e jemja dhe juja të dale pëlqyshme para atët ju të gjithë pushtajqëm. Në sajet e mundimeve të një të vetëmit birit tënë, në dhuron ndimën të ndozot dhe paqja jote, rafë bini, të cëllet edhe pse nuk e meritojmë me vepra tona, ne ta fitojmë pre mshire sate, në për Krishtin e Zotin të. Zoti qof me ju, me shqipin ma, ti lartë sohoj me zemra, të falëndëroj me Zotin, Kion të Për një me në shpune dhej dhe drej, është dhe tyre jona dhe bërim shpëtëtimi, të të falenderojmë gjithë mone gjithë kun, tjo zotë ati shenjë, Ju i gjithë pushtëqëm dhe i amshuar në për Krishtin, Zotin togo. A i pa fajshëm pranoj të buante për fajtor, dhe të dënuaj pa drejtësisht për këshbërë. Vdekja e ti ishke leo faje jetona, Dhe në gjallja e ti, na fitoj, ne e amshimi. Prandaj, edhe ne po të lavdrojme, po të madhrojme, zbashku me gjë dhe krye e njëj, duke broritur me galdije. Më të vërtet, i e shejtë o Zotë, bërimi gjdo shejtë nje. Ty pra po të lutëm i shëndroj këtë dhurata me hirën e shpirtit tam, që dhe bënë për nej, korpi e gjaku i Zotit tonë, Jezu Krishtit. A i kur vullnetarisht po përënon të mundimet, mori bukën, të falenderoj e theu u adhanë zansvet dhe tha. Merni e hanit e gjithë prej këti, kjo është korpi em, që do të flijohet për ju.
Po ashtu, pasi u krye darka, mori edhe kilkun. Përsëri falenderoj, u adhan xhansëve vetë dhe tha: Merrni e pini të gjithë prej këtij. Ky është kelku i gjakut tim, i betlidhjes së re dhe të amshuar, që do të erdhet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fejs. Prandaj, o Zot, duke përkujtuar vdekjen e ngjalljen e birit tënd, po ta kushtojmë bukën e jetës dhe kelkun e shpëtimit, e po të falenderojmë që na lejove të qëndrojmë para teje e të shpëtojmë. Po të lutemi me përvojtëri që shpirti i shenjtë të na bashkojnë në një trup të vetëm, të gjithë ne që po marrim pjesë në korpin e gjakun e Krishtit. Le të bje në mend, o Zot, për kishën tënde të shpëndarë në katër anët të botës, për sosën e dashuri bashkë me papën tonë Franceskun, me i peshqimin tonë këtu të pranishëm dodën dhe me gjithë klerin tënë. Le të bjerë në mendë edhe për vlezërit tanë e motrat tona, të cilët pushuan me shprejsh të ngjalljes, edhe për të gjithë ata që vdiqen në mëshirën tënde, pranoj edhe ata në dritën e fytyrës sate. Po të lutemi, ki mëshirë edhe për ne të gjithë, që të bëhemi pjestarë në jetën e pasosur, me Marinë Virgjër Hylince, me Shën Jozefin fatin e saj, me shajtrit apostoj e me të gjithë shajtrit, që gjithëherë të pëlqyen, që të madhërojmë dhe të lëvdojmë në për Jezu Krishtin, birin tënde. Në përkreshtin e me kreshtin edhe në Krishtin, ty o ati gjithë përshëshën, në bashkim me Shpirtin Shenjtë, të qonë zëndërim e lati, për të gjithë shekujt të shekujve. E tani një zemër e bashkume në zemërën e Krishtit, me një za që të shpërthej muret e kësaj kishe, e thojmë i aturat të cëllën e kam suhe vetë Zotë i Jonë Jezu Krishti, duke thanë aty ynë, u që i trofte e mbyet, artë mbret një a jote, u bavë nëjsa jote, si në qiel ashtë në tokë, bukën tonë të përdishme, na i jepësat, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos alerë të birë në të ndemë, por në lirën në nga i tjetës. Në lirë, po të lutëm i o Zotë prej gjithat këqijave, dhe për mirësin të ndërne e pache në ditë tona, e në sajtë mshirë sate, do të liromi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemë sigur prej çdo trubullimi, duke pritur shpresën e lumë, ardhen e shpëtimtarit tonë, Jezu Krishtit. O Zotë Jezu Krishti, u këtë thënë apostojve tu, për lë paqen, për ju ja paqen time, mos e shikëm mëkatet tonë, për fejnë e kishë sate, e pia saj si pas dhullnese sate, pa që e bashkim, ti që e ta në mërëtnon në shekujt e shekujve. Amen. Pa që e Zotët, qovë për herë me ju. E pas i kaluve pandemija, kush do në mjastri dorën e një tjetët, në të jastri më dorën e një tjetët.
Ja që në gjihyët, ja i që ishtë lirë mkatët e botës, të lumë të ata të cëllët janë të thirë në të rëjëzën e qenjit. Vërtoj një fjallë të vetë, dhe shpjeti e më të të shumë.
Të lutemi. Të ushqyer me dhuratat e shenjta, po të lutemi, o Zot. Bëj që me vdekjen e birit tënd të shpresojmë të gjithë që besojmë në ngjallje. Bëj që me ngjalljen e tij të arrijmë të gjithë amshimin në për Krishtin Zotin tonë. Amen. Para se të përfundojmë meshën e shejtë, si përfundim i momentit të parë të ditës tonë, dëshiroj vetëm t'ju njoftoj në lidhje me vazhdimin e asaj që do të bëjmë së bashku. Siç është traditë, në fund meshës i peshvi i bekon rremat e ulliri që pishini këtu përpara, e pastaj do t'ja dorëzoj secilit përfaqësues të famullisë. Prandaj, ndërsa unë i thërras emrat e famullive, secili përfaqësues qohet edhe vjen këtu përpara për me marrë rremin e ullirit. Pasi të kryet mesha, do të zbresim poshtë këtu nga dera që ishini në anën e juaj të majtë, anën e mediat, do të zbresim poshtë tek qendra Bogdanipolis. Aty do të bashkëndajmë një moment të gëzimit, edhe do të bashkohemi për një drek, themi kështu, të përbashkët të thjesht, por që shërben për neve edhe si moment takohemi, të flasim, diskutojmë, epse ju edhe ta njohim ma mirë njani tjetrin. E pas momentit të drekës, atër vazhdojmë me programin e përgatitur e nkas për juve. Por në lidhje me programin, atër do t'ju njoftojmë kur shkojmë poshtë. Tash qomin kam, edhe fillojmë me bekimin. O hy i gjithë pushtetshëm dhe jam shumë, bekoj këta gema me të cëllët të nesër bashkësi tonat krishtene në përfamoli e me të rrit e kishës do të përcjelin krishtin mrat e në për të e me të mund të arrin amshimin a i që jetë në mërëtron në shekuj të shekuj dhe. Amen. Famullia e Prishtinës, famullia e Letnicës, famullia e Binqës, famullia e Stublës, famullia e Ferizajt, famullia e Peshterit, famullia e Janjevës, famullia e Mitrovicës, famullia e Lapushnikut, famullia e Pejës, famullia e Zllakuçanit, famullia e Klinës, famullia e Budisalcit, famullia e Glloxhanit, famullia e Glavicicës, famullia e Prizrenit, famullia Veleshës, famullia Zymit, famullia Gjakovës, famullia Pjetërshanit, famullia Novoselës, famullia Bishtazhinit, famullia Doblibares, dhe famullia e Becit. Eni të shëfrëni këto ma ofër. Tash pas të kanë morën gjitha famullit, gemët, unë ju rëj pashtë gjithë juve në përbashkësia të e famullitare, nesër festoshi me bashkësit të e famullitare nga Kuvini. E një duar të rëkitje për krejtë bashkë. Mm-hmm.
Mjafton. Mjafton. Edhe duke qenë që si jena po moti, qivët entuziasmi, për edhe një dëshire kam, që pasi t'ju ja bekimin, të dalmi gjithë për para katedrales, në shkallë atje, e të bojmë një fotografi krejz bashko. Pastaj mund të hynin në qendër. Pastaj në qendën Bogdani Polis mund të hynin nga në amajt, ajo rruga aty është djënë dyrë të hapë, në këna mi hapë edhe mundi me hynje, në tonë mos më sielën për seri rrutull. Korit, një dorë të rukitje, sepse e me rritojnë. Edhe prifta të meritojnë në duart rukitje, sepse kështresëm. Edhe motrat. Po mas shumë të meritojnë në duart rukitje, ju, për juve. E ma shpines po ma kërkojnë ministrantat një duar të rokitja e koma. Mirë, tani qësohëm në shpirt dhe marëm i bekimin. Ndima jo në shlemen të zotit. Qo bekuar emri Zoti, ashtë të përgjithmonë e jetës, Zoti qov me ju, dhe me shpirinë, e ju bekuar të rujtë hyqet pushteshë, ma ty e biri, e shpirtishë. Me shë u krye shkojmi në pache. Falem dhe majmë. Kështu dveshën do dalmi për para kishës. Shikoni sa